A i takuar me zotën Abdezikut djetë që është raportuar në media? Po, jemi takuar. Kemi pas takim shumë mirë. Kemi diskutuar gjitha tema, kemi pas një bisedë shtërruese dhe më tha që ka qenë takim mirë dhe kemi shtim mirë. Çfarë nuk kupton me shtërruese, zoti Limaj? Gjitha tema do të preokupojnë Kosovën, atë që kemi përgjithësi, kemi vizionin zhvillimet në Kosovë, prej zhvillimet të politike, ekonomike, rajonale, angazhimet tona, si me thanë, obligimin që duhet me kryu, të që ka qenë në bisedja kanë jashtëzakonisht mirë. Cila është zgjidhja ndërmjet këtyre diskutimeve? A keni bisedu për kuvendin? Arena e marrëveshje. Shënë kjo e rëndësishme që në shumë drejtime kemi një kënd vështrim të zhvillimeve. Dhe rëndësishme që po ndodhin takimet dhe këto takime, në bisedë dhe ju kupton që me takim gjërat nuk zgjidhen. Po rëndësishme që ne do të takojmë edhe ne nuk mund të zgjidhim vetë problemet, po ne shpejt problemet tonë që do të jemi të tjerë, po pse që është rrugë, kjo është rruga që duhet të ndiqet për tema të rëndësishme. Unë po shpreh edhe në javën e kaluar më po të shqetësimet e mia në ekonomi. Problemet ekonomike që po ta shoh sot. Do më shpesh shqetësimet nga gjithë ato informata që unë kam veç probleme që folën në javën e kaluar, ekonominë, pozicionin e Kosovës, shqetësimi tani në të rritet çështja e sigurisë. Ka përshtypjen që shumë lehtë do të marrim gjëra për atë nesh. Nëse Kosova në Balkan mbledhur kështu si është, ka marrë shkalla e pasigurisë në vend për Kosovë. Që jam i shqetësuar shumë edhe për situatën e sigurisë në vend. Dhe shpresoj që dhe kolegët tjerë e kuptojnë edhe ndajnë informatat e mia që duhet të bëjmë shpejt sepse situata e sigurisë nuk të komplikohet. Çfarë kuptimi të komplikohet? Në kuptimin që po e shohim, duhet të përcjellë ajo në shërbim. Dhe në vend të sinë në një vend rahat, do ditë që do të rrafnej shkemi që punojnë e mohojnë shtetin dhe punojnë që ky shtet hajbën. Dhe hapën, dhe shënë mesajë që nga vinë nga Qile. Dhe nga një herë, habitim dhe shënë se me sa letësi kalojmë të tema, dhe nuk nga bëjmë përshtypje. Kosova nuk gëzëm me nga në situatë e më svelizu drejt të zhvillimet, e marrë një moment nuk kam sikur që dim në fond. Më të nëtu me reagu. Siguria nuk përnua ditën e fundit. Ajo është për çdo ditë investohet në të. Investimi njerëzor, intelektual, përkushtimi jonë dhe vendit tonë, serioziteti jonë në tema të ndryshme. Bazuar në gjithë ato që po thoni, rëndësinë që ne me qenë pak më vigjilent në ato çfarë po ndodhen në situatën gjeopolitike në përballë aspektin e sigurisë. Pse s'ka kompromis nga asnjë raport, se është kaq e rëndësishme çështja e sigurisë së vendit. A keni folur tjetër për qeverinë e unitetit të Abdezikut? Po mendona për mesur me gjithë. A keni folur për qeverinë e unitetit, qeverinë e shqiptare? Po, është shumë rëndësishme pyetja që ta pretendoj. Jam shumë të veshur për agenda. Po që nuk fillon e nuk përfundon. Interesi jonë, asë është misioni jonë, cila pa ditë të kamë shumë. Misioni jonë, tepësor, e kryesor është çështja e Kosovës. Sakt, por se s'ka kompromis prompt nga asnjë raport, nëse nuk është interes i vetëm një partie Kosova. Prandaj apeli e dhe kërkesa e angazhimit siç po shihni është me arrit që diku po duhet më ardhur. Kjo ka sinjale, kur mund të ndodhë kjo? Unë kam edhe këtë angazhimin tim. Këtë angazhimin. Ne secili ka. A nuk kupton kjo votim ndryshe sot në kuvend? Jo, kjo nuk kupton, kjo kupton marrëveshje. Nuk është çështje votimi, se më Megjithatë, ai do të ishte një hap i parë për bllokimit të asaj çfarë po ndodh 34 vazhdime të seancave. Dëgjoni, nuk zhvillohet buxhet necesar në politik. Vendi funksionon, në shumë parlamentar, e cila e merr përgjegjësinë për votimin e çështjes institucionale. Dhe aty sa gjatë mund të pritet për një marrëveshje zoti Limaj, ju jeni takuar vazhdimisht me zotin Kurti dhe konfirmuar që angazhimi jam është tashmë është i njohur në këtë gjë. Presë edhe kolegët nga parti tjera të jenë në nivelin e përgjegjësisë.
Qeveria Unitetit, qeveria e Opozitës, a ishte temë që Po, ka qenë edhe kjo temë interesante, kemi biseduar edhe besoj që edhe në ditët në vjen do të takojmë dhe shërbejmë. Do takoni edhe me zotin Krasniqin, pas Si që kam thënë, jam i hapur për të takuar. Me zotin Kurti? Jam i hapur. Edhe ma. jeni takuar? Jam i hapur, jo, se kam të tash. Me Haradinaj? Në që temi hapur, për te për ty dhe nacionale, pa të shumë që po, që në se këtu në kohë që është e disponimeve dhe moment personale. Ne kemi një përgjësi për te i vetë, ne në përfasim të vetë, edhe unë në tonë personale. Ne përfasim të qka ma tepër. Kush nuk është i gatshëm, me po, qka përfasim atërë është dhe këtu nuk është pa vendin. Të rekomë është në vendin e gabuar. Ne nuk vinë këtu për ego tonë. Ne nuk mundime të bëjmë politikë në bazën e egove dhe të principeve private. Ne kemi një përgjësi pak ma tepër. Dhe në deputeti, e drejtuesi duhet ta kuptojnë një gjë të tillë, përfaqëson më tepër se vetëm këtu sepse është votuar prej qytetarëve të Kosovës.